Familja. Mu gjithmonë mu ka dok vetja se e kom shpin këtu edhe shpin atje. Kur jem konë ma e re, ma e vogël në shkollë, visha këtu për çdo verë, rrisha për 3 muaj këtu, edhe gjithmonë e kom dasht Kosovën shumë. Po atëherë kur ju ka nis lufta, edhe e kom pa shka ka ndodhë familjes jam, edhe ty këqyrë prej s'largti, disa senet shumë traumatik u bon, edhe për herë të parë, shoqet e mia, politikan, presidente, krejt, e kanë këqyrë familjen tam, e kanë këqyrë vendin tam, edhe kanë intervenu. Edhe tashti, me kënd folësh, me konë White House, me konë Congress, me shoqni, gjitha e din Kosovën, edhe e din se çfarë kontributa ka bo Amerika, po edhe e kuptojnë se.